Kryetari i komunës së Kostivarit Arben Taravari ka pritur në takim Jeliskaja, themeluese e brendit të njohur botror, në lëmin e parukeris dhe kosmetikës Jeliskaja. Kaja qëndron në Kostivar për të shtrir aktivitetin e saj të biznesit në vendin ton, konkretisht e lon bashkëpunimin me Tesa Academy, një shkollë private për bukuri në Kostivar të cilën ne drejton Safia Selimi. Nder për ne që ta kemi mysafir zonjën Jeliskaja, e cila në kuadrë të akademis Tesa të Kostivarit janë duke organizuar ndo një workshop apo punëtori për parukeri dhe kozmetik, kurs intenziv i cili mbahet sot dhe nesër në Kostivar dhe një brend botror është mysafir në komunën tonë, prandaj e pashtë arsyeshme që ti takojmë dhe të marim informata pak më të holësishme rreth asaj se çfarë organizohet në Kostivar. Shpresoj dhe uroj që Akademia Tesa edhe më tutje të vazhdojnë me sukseset të cilat i radit njëra pas tjetërs në komunën tonë. Dhe është praktikisht më brend për komunën e Kostivarit. Kaja theksoi se kjo ishte hera e dytë që viziton Kostivarin, kësaj here edhe për organizimin e një eventi që Instituti i Bukurisë Tesa e sjell në dy ditët e ardhshme, ku artistja me famë ndërkombëtare do të ligjëroj para parukerëve Kostivaras. Bu ülkede, bu şehirde olmam benim için çok büyük bir gurur. İkinci kez geliyorum. Të ndodhem në këtë vend, në këtë qytet, për mua paraqet një kënaqësi të madhe. Është hera e dytë që ndodhem këtu me ftesë të zonjës Safia dhe Institutit Tesa, të cilat i falenderoj. Ndjehem mirë që për vojën time do ta ndaj edhe në këtë vend. Safia Selimi, drejtuese e Tesa Academy, theksoi se është nder i madh që Kaja ka pranuar të ndaj për vojën e saj të madhe me Institutin e saj të bukurisë. Kemi nderin të kemi misafire 2 ditë 29 dhe 30-in, të me thonë nesër dhe pas nesër, zonjën Jeliskaja, cila më besoni në bot, boni një ndryshim, një teknik të red punës, dhe pjesë marsët dhe të kenë mundësi të profesionalizohen sa më shumë në këtë fush. Unë i faleminderojmë asaj që gjetë kohë dhe të në vizitone në Kostivar. Pontoria ku do të ligjëroj Kaja do të mbahet nesër dhe pas nesër në Kostivar në hapësirat e Akademisë Tesa.